është momenti që bashkë në vazhdim të ndjekim intervjisën e parë të një prej çifteve më të popularizuara, Rita dhe Fidani vinë sonte në Privé për herë të parë për të na shpalosur më shumë detaje rreth jetës së tyre, lidhjes së tyre, gjithashtu dhe muzikës. I ndjekim bashkë në vijim materialin nga Angel Hamite. Vëm bas që muzikën e tyre pashmangshëm e keni dëgjuar këtë verë. Nuk ka mundur si të ndodhë ndryshe sepse këtë dëshmon suksesi i madhi i përpunimit të të karritur Nona dhe këngëve të tjera që Fidani dhe Rita solën. Një nga çiftet më simpatike nga gjeneratat e reja të estradës shqiptare na mirëpritën në studion ku punojnë për kurreshtjen e madhe sa i përket profesionales dhe privates. Me këngë kanë hyrë në zemrat e shumë kujt, por ishte vetë muzika që i bëri bashkë me qras njësën lidhjen që vazhdojnë prej vitesh. Historia jonë ka 4 vjetë që ka fillu. Ka fillu në mënyrë shoqërore për mes muzikës, po më ndej me kalimin e kohës, ka kalu në dashëri ta man qysh e ndjej për Fidanin edhe kjo për mua. Njëkohësisht, Fidani dhe Rita janë dyshe në jetën private, por edhe në karierë. Kjo sigurisht duhet jetë pak sfiduese. Nuk është që une e marrë një iniciativë i parë edhe vendosi prej fillimi deri në fund për qatë kongë ose për qatë ide të kongës, qatë klip. Të më tha konsultimet i bojmë bashkë, aty ku jemi dakord bashkë, jemi dytë. Nuk ka për shembull po vendosë Rita ose po vendosë jonë që kjo nga ka bo rrugën ma thirë se kemi gjithë gjune për bashkë, për me bashkëpunu bashkë, me gjithë një rrugë sa ma të mirë, të lehtë nuk ka rrugë, po kjo nga ka një mu shumë. Por edhe zënë ka të janë ma të shpeshta, nuk për të regon pjesën. Projektet e për bashkë ta i kanë të shumë ta në numër, por si merën vesh shifti për atë këngë që është e duhura? Vendosim dytë bashkë, vendosim dytë bashkë. Ka do pjesë për shemë të kongës që mu më pengojnë, që janë shumë populore, ashtot, kom qef pak me përzi me arktu sone, jom ka pjesa modernës ma shumë, edhe po apet e kena gjithë një gjithë për bashkë. Unë ka modernë, a Fidani ma ka populore, kena bashku bashkë edhe po del një dishka shumë e bukur. Ky sezonin zetë për pos hitit ka rritur Nona, u për cjela dhe me të kam për qefi. Këngë që i siguruan popularitet të madhu për këthyen edhe në një sezon të ngjeshur me dasma, përvoja, në të cilin sezon kalën shijet mirë. Po, përgjithsi se cilin dasëm ka pasë shumë atmosferë. Normal organizatori është këngëtari aty, po e boni këngëtari atmosferë, është atmosferë. Po se boni ka me shku dasma në gjumë. Po bëj pa kajgare, se cilin dasëm ka pasë shumë atmosferë. Këngët e tona, programi jonë, ka qenë shumë i mirë, ka shku gjithë shka perfekt. U konë kënaqësi për neve se pjesa kulminante gjithmonë e dasmave u konë kërë i kena këndu kongë tona. Njerës të jenarë kanë këcy, pleq, trif, mi, krejt bashkë, ajo konë një kënaqësi shumë e veçantë për neve kërë i kena po që pjesa kulminante një dasmës është kongë tona dhe hitët tona që na i kena bu. Në bashkëpunime me njëri tjetrin dhe me raste solo, por po ti propozohet Ritës një bashkëpunime të tjerë artist, a duhet marrë aprovim? Për këtë pjesë, në moment që mu më ofrohet një kongë bukur që më pëlqen mu personalisht për veti vetëm e marrë. Tash jem të punu me një kongë vetëm, Fidani ka punu, kena pas me bo ndamas, po njerës na dashtën bashkë pra, po dashtë gjithësysh me bo dhe një kongë bashkë, masi që e lanse Fidani kongën solo. Ta shëdhune e kam një kongë solo, ta këqyri sa pun pranojnë dhe mu publiko. Deri tani, rjedha karierës duke që ka bërë profesionin për qiftin, ko gjatë bere qetëshëm. Më rëndësi është që njerë që ndatë knaqën, kjo pjesë ka pak rëndësi. Sa punan qaq paguash, kështu që që shalave që kam në hec mjerë dhe marë si kur deri tash. Ndryshojmë lokacion.
Pyetje kemi sa të doni sa i përket jetës private, prandaj fidonin dhe rritën do i marrim me të mirë duke i ofruar ambient komod për pjesën tjetër të bisedës. Historia dashurisë së tyre është e preferuara e shumë kujt. Kjo reflektohet më shumë ti në rrjetet sociale ku i ndjekin mira njerëz. Ata pikasin çdo lëvizje. Gjithçka nisi kohë më parë ku përshtypja fillestare me cilën kanë vjedhur zemrën njëri tjetrit ka pasur shumë rëndësi. Të Fidonim ka pëlqyer shumë serioziteti i tij, karakteri i tij që më ka tërhek më pari. Mandej kanë lindë edhe pëlqime të tjera, pamja, zoni, këto. Dan, ti? Gjithçka. E kësha kompletu me fjallën gjithçka. Kur e këm jovë normal, gjatë rrëptimit, lindë. Djenja fëqishme, dashuria, gjitha të gjonat mira. Po si fillim, më ka pëlqy se ka qenë femën e vendosun, e sinqert, me karakter shumë të forë. Sigurisht, hapin i pari e ka hedhur Fidani për një vajzë të bukur si Rita. E kom hedhë, une i pari hapin dhe i kom dole për para. Bam! Pash, une jam për ty edhe u kry, mos e diskuto këtë mua bedë. Lucky charm! Me gjithat, nuk shkon gjdo gjëvaj, si në se cilin raport, edhe Fidani dhe Rita kanë gjëra që ju pengojnë të njëri tjetri, veç se duket që nuk qenë kanë as pak tipike. Jo, tregojnë është kam pëngën të Fidani dhe që më bë nervos shumë, zakonisht femnat jenë ato që vënohen. Te Fidani, unë jem shumë e përpik në gjithë dësan, Fidani ka qëllu që është ajtë që vënohet dhe që të lenë gjithë mund me prit. Po tash, kur më thotë, po vinë që të rarë në vinë një orë ma vonë, se e di se që të herjen. Se di, jem pak i famshëm edhe për vënohes aton, po si që din krejtë, e morë rrugën për Prishtinë ka komunikacion. Ki mu vënu, dashte ki mu vënu. E morë rrugën për Prizren ose ku di unë për Gjakov. Komunikacioni është, këta din krej shqiptarije, se jenë konë Prishtinë e Prizren, ka komunikacion, edhe une normal pak vënuna. E të Rita nuk ka diçka që më bënë nërvaz, ose që më, së po di, Rita është shumë detajiste. Është detajiste në maksimum edhe që është të qëshëm edhe unë e senet e përpikta, përveç vënesës, ko qërë një pasë dhe këtë përpikta. Mundohemi me qenë sa matë sakt. Êshtë pak edhe këshumë, kur vim të pjesa muzikës, e ka shien pak matë veçanë, duhet me bo maksimumin e mirë të mundshëm, që mundohar i ta pak e knashënë. Po gjithë sësi, po mundohemi. E morë dorën mo që 4 vjetë jemi mësu. Të rinë, të lumëtur, të sukseshëm karrierë, çka mundoj njeriu më shumë për pas një diçkaje të re, hap tjetër në lidhje, apo ndoshta edhe fëmijë? Ne nuk është që kena shumë kohë që kena marrë hapin e fejesës, si na feju para një viti, tash në shtatorë bëjmë një vit. Nuk është që kena plane, nuk kena bëu kur gjo me plan, besoj që edhe martesa, edhe fëmijët, edhe çdo sa kanë më rrjedh vet, nuk është që kena një plan konkret kur kena martu se kur kena me pun njetë një rritës të një Fidan të vogël, kështu që nuk e di, vetëm Zotë e di. Për dikori të jetës ko ka nga Fidan në arpushim, a kemi një... Të regojnë e një sekret që e ka bo për ditlindjen teme, fejesën, që me një ditë mi kry dy dhurata, edhe ditlindjes edhe të fejesës. Se di që është dhe me nën Rita, unë jo. I ka ardhe, kërë kom puna fejesës, Rita ka thonë që së mund është më bo mund një propozim pa a marrë veshune. I këmë thonë, okej, më regull, e shofim. Mas ne e pa të mbo propozimin e ditën e ditë lindjes, kërë ka lindë Rita, edhe kemi po gjirimin. A përsisht në ato kohë klipit, ty të ka rritur nona, edhe stresu me gjatë klipit, ment që është po del, apo del mirë, apo del mirë, thashe kemi edhe një skim për fund, thashe kemi bo kështu, adin në rasisht, tha okej, për bojë mundrum i veshëm veshjet që si kemi pasas në plan, që aty e bona propozimin, të më thosë se diti, ja dola aty, për që pun ka lidh me një datë, po dhe kur ta menon kështu pse jo, pse nësë mi kry, një rrugë e dy pun, mare hatë. Kuptuam shumë nga Fidani dhe Rita, dy këngëtare që po rrugtoj në mënyrë të përkryer në skenën muzikore shqiptare.
por para se ta mbyllim, do t'i vendosim në 10 situata për të ditur edhe më tepër sa i përket raportit në çift. Cili është më romantik? Dytë jena njëjtë, nuk është që jena njëni ma shumë njëni ma pak. Cili kërkom falje i pari pas një shirri? Dytë. Cili përton më shumë intervistave? Unë e pritoj shumë intervista. Nuk është që kom siklatë të dishka, po nuk e di pse pritoj. Pritoj shumë intervista. Të shkondorën teme s'kisha majtë intervista, po kur djenë puna si te jo dhe të intervista që ja vlen me gjithë që e vi. Cili e kontrolon pasvordin e telefonit të tjetrit? A i keni pasvordat? Po i kena pasvordat, po asë njëherë nuk i kontrolojmë telefonat në një tjetrit. Është një veti që i kom të regu Fidanit moment që vjen dita që une ose ti mu ma kontrolu telefonin a e Livi është dështune. Kështu që kena besim të plotin e një tjetëri sa i përket kësaj pjesë dhe qësë shka tjetër. Cili merë ma shumë bakshish në dasma? Kush kënu të lava? Jo, s'kom kënu të lava, nuk kom kënu, po gjithësësi. Zakonisht bakshishi të na vjen kuptuata si pas atmosferës, po bakshishi të na vjen si Fidana dhe si Rit. Jo, për na dojmë bashkë kjo ndamas. Për na i talava ose këtë diqo, se për dojmë. Cili dhe tjetërit më shpesh të dua? Dytë. Të dua. Të dua. Një. Cili për juve këndon më mirë live? Cili do dasëm më shpejt? Dasëm. Ta bojmë një fëmijë hersh në shpërdasi. Nuk e ka step by step, e ka veç. Dasma, kur të shkismet, kene me marrë vesh të partë ju, për i vetë. Cili kalon më mirë me familjen e tjetrit? Mu më pëlqen shumë se i kena një ngjashmëri të jashtë zakonshme familjet ndër me dy vete dhe është një, cikur kur shkojnë familjet Fidanit dhe kjo kur vjen të na është njëta ngjashmëri, kështu që nuk ka në fardalimi që me pas... Gjdo familje e ka karakterin e vetë, i ka ndryshimet e vetë, ana i kina të njëta, ana kanë qëllu njëtë, që dytë kaloj mirë të një tjetëri. Pa tjetër. E kam prit mirë Gjakovartë. Po, aja është të ditë ne, mirë shumë, jemi shumë fri, shumë të lirë, gjithë shka shkon super, nina shumë mirë. Kush nga jo gjelozon më shumë? E në kështë jashtë që i t'jashtë krejta varush. E mure për gjigjen. Po, asune nuk është jashe rrugën, kështu që... Unë jam majmë shëft, kjo është faqë. Së që më gjelaz, ato e din krejtë. Të sanat e mija. Jënë tuat.